Hraniš? Ok. Mos njo e pavarësisë Kosovës dhe mos pranimi i krimeve të Serbisë nuk janë dy gjëra të ndryshme. Zoti Kurti, ka një histori, po forcoj vetë. Zoti Kurti. Zoti Kurti. Zoti Kurti. Zoti Kurti. Zoti Kurti. Zoti Ne shpjeguam qëndrimin ton dhe ajo u interesua për mbarvajtjen e dialogut që zhvillohet në Bruxell e ku ndërmjetësues apo facilitues është zotri Lajçak i cili për ndryshe vjen në Kosovë nesër. Pra ka një proces në Bruxell që zhvillohet, por ku natyrisht që ka dhe mos pajtime të thella. Zoti Kurti, si e keni sot, zoti Kurti, a ka mundësi të lënë rrugë? Po ato u shpjegova un. Pra kur ka kërkesa të serbëve të Kosovës si qytetar të Republikës, un jam më së i gatshëm të dëgjoj dhe të përgjigjem. Mirë po. Ankesave të Serbisë për humbjet që ajo i ka pësuar si shtet i padrejtë që e ka pasur Kosovën të okupuar në vitin 1999, unë si kompenzoj të dhe. Zoti Kurti, si i përgjigje në kryeministit Rama, i cili pak minuta me parë tha se qeveria e Kosovës po bën teori konspirative në lidhje me pjesëmarrjen e Open Balkan, një iniciativë nga zoti Rama Zaev dhe presidenti serb, e dyta përmendet reciprocitetin, kur qeveria e Kosovës do t'ia vendosë Serbisë reciprocitetin, një gjë të cilën e keni proklamuar edhe para se të vini në pozitën e kryeministit. Unë nuk e di për çfarë teori e konspiracioni është fjala këtu. A e keni pyetur për cilën teori? Po dashur ta pyesni. Unë nuk e di se për çfarë teori e konspiracioni bëhet fjalë. Unë po tregoj qëndrimin tim, të cilin po ashtu e thash edhe aty. E ky është që procesi i Berlinit është i nevojshëm, po njëkohësisht edhe i mjaftueshëm.